Mirë, shumë faleminderit. Po përpiqem të bëj një sintezë të arsyeve të këtij takimi edhe faleminderit që keni ardhur që të gjithë. Falenderoj në mënyrë posaçme kryetarët e bashkive që nuk janë të partisë tonë të socialiste, po janë bashkë me ne në Partinë e Punës. Janë katër pika me rëndësi shumë të veçantë. Dhe unë duhet ta filloj nga emergjencat, sepse tani më është fakt i kohës që jetojmë që të gjithë vendet duhet përballen në periudhën e verës me zjarre, në periudhën e vjeshtës, dimrit, pranverës me përmbytje. Dhe natyra e këtyre fenomeneve ka ndryshuar dhe ndryshon çdo vit. Kemi parë gjithë se çfarë ndodhi në Austri dhe pam se çfarë ndodhi në ditët kur këtu u përmbyt Vlora në Bosnjë, ku humbën jetën shumë njerëz dhe ku dëmet dhe sipërfaqja e plagës hapur atje janë maramëndëse. Ka një shpjegim shumë të thjeshtë për te të gjitha analizave popullore dhe tendencioze nga ana tjetër që i bëhen përmbytjeve, që ka ndryshuar komplet formacioni i rreshtjeve. Për para disa kohësh u bë spektakolare përmbytja në Dubai, ku faktikisht në arkun e 18 orëve ra një sasi shiu e barabart me 4 muaj rreshtshi në Londër. Dhe në këto situata është nuk ka infrastrukturë sado ekselente që tjetë që të mund të absorboj goditjen e parë. Por, ajo që ne nuk mund të neglizhojmë, është dobësia që shfaqet në reagimin tonë në nivelin vendor, qoftë për zjarret, qoftë për përmbytjet. Dhe duke e marë tek përmbytjet, është e domosdoshme që të ketë një fokus të veçantë, të ketë një fokus shumë të veçantë tek organizimi i strukturës, tek trajnimi i strukturës, tek aftësimi dhe tek stërvitja e gjithë strukturës që duhet tjetë aty gati për të dalë në teren në momentin e parë të reagimit, se kur është faza e goditjes, nuk ka çfarë bën askush. Por ama, në momentin e parë të reagimit, e gjithë struktura duhet vjet në funksion, dhe pa tjetër është e domosdoshme që pjesë e këti procesi dialogu inovativ që u prezentua, të jetë edhe mënyra se si duhet të rrisim koordinimin dhe efikasitetin e ndërveprimit me strukturat e qeverisë qendrore. Në sferën e emergjencave civile, Italia është një nga vendet e ekselencës. E keni parë vetë se çfarë lloj situatash kanë kaluar me përmbytjet edhe në shumë qytete italiane, por arsyeja pse sjell këtu Italinë është gjithë rrjeti i personave të gatshëm në momentin e emergjencës, që nuk janë thjesht personat punësuar